Mbi 1000 objekte të trashëgimisë kulturore të sekuestruara nga operacioni i policisë janë dorëzuar në Galerinë Kombëtare të Arteve. Bëhet fjalë për 223 ikona kishash të përmasave të ndryshme, 6 ikona të cilat dyshohen të jenë vjedhur në Maqedoni, 4 piktura murale të konservuara të dyshuara që janë vjedhur në kishën e Voskopojës dhe atë të Korçës, si dhe 522 piktura bronzi dhe 322 objekte të tjera të periudhës mesjetare. Kemi të bëjmë me copa ikonostasesh, ikonostas jo nga një kishë vetëm ose nga një objekt kulti, po nga disa, që nga më të vjetri deri te ato të themi të shekullit të 19, kemi ikona, ikonat janë të dimensioneve të ndryshme, po kemi edhe ikona shtëpiake, përveç ikonave të objekteve të kultit, ka dhe ikona me dimensione gigante, gati 2 metra të larta, ka dyer ikonostase, që janë pjesa më çmuar ikonostaseve dhe vlera tyre në treg është realisht e lartë, shumë e lartë. Ardan Shkreli bën me dije se veprat e sekuestruara janë të një rëndësie të veçantë dhe se bëhet fjalë për një rrjet trafikantësh të veprave të artit. Dyshohet që nuk bëhet fjalë për një band, po dyshohet për një rrjet, një network, po themi kriminal, të cilët veprojnë të shkëputur nga njëri tjetri, po dhe lidhen nga njëri tjetri për qëllimet e trafikimit. Kryeministri Edi Rama e konsideroi alarmante dhe skandaloze situatën në të cilën ndodhet trashëgimia jon kulturore. Tu themi qytetarëve se jemi në një luftë për identitetin ton kombëtar dhe për krenarin kombëtare të mbështetur jo tek palavra dhe propagandës, por tek ajo që kemi qenë në shekuj, tek ajo që duam të jemi në shekuj që vjen. Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro u shpreh se bashkëpunimi me ministrinë e brendshme për të mbrojtur trashëgiminë do të vazhdojë. Kur flet kultura, mirë është që politikat hesht, janë një sër site dhe vepra të tjera që vazhdojnë të jenë të rrezikuara. Dhe pikërisht për këtë, Ministria e Kulturës, të cilën nuk kanë përgjegjësinë e madhe të drejtoj, ka filluar me njëherë një fushat sensibilizimi në sajtin shpëtothesarin.com me gjithë qytetarët për të marrë sinjale. Kjo nuk është vetëm detyrë e policisë, është padyshim detyrë e gjithve ne, sepse kultura na përket të gjithve ne. Kjo pasuri e paçmuar do të strehohet përkohësisht në Galerinë Kombëtare të Arteve. Veprat nuk do të jenë pjesë e fondit të galerisë, por pas verifikimit nga grupi ekspertëve të artit, në përputhje dhe me kartelat e qendrës së inventarizimit, do të vendoset se ku do të ekspozohen këto vepra të rëndësishme të artit mesjetar shqiptar. Ky është operacioni më i madh kryer ndonjëherë për veprat e artit.